nuk na ndalon dot, nuk na përçan dot, do të ecim së bashku, të gjithë, të katmerruar. Këshilli kombëtar i djeshëm, ke kuptuar se koha jote është ndalur, e ke ndalur vetë, kam bërë dhe kemi bërë çdo përpjekje për të shpëtuar fytyrën, kemi thyer dhe kemi shkelur mbi standardet tona, mbi ato që vetë ke thënë, tani hiq dorë. Kjo është thirrja ime ndaj teje, Sali Berisha. Hiq dorë nga të qeni një tub oksigjeni për Edi Ramën. Ndale këtu, përpjekjen tënde një grushti, njerëzish që janë turpi Partisë Demokratike, çliroj ata demokratë që i ke manipuluar, dhe pakicë që i ke manipuluar, të vinë në kuvendin e demokratëve me 18 dhjetor, dhe të kryem detyrën tonë para kombit dhe para historisë për të larguar regjimin e Edi Ramës, të cilit i e bërë pateritës. Ju faleminderit, i hapur për çdo pyetje.